jetoj një shtet laik, një shtet normal, dhe ka ordhë kjo situatë që e kemi tash. Pse Afganistani është një vend kaq problematik për më u qeverisë, ishin britanikët, sovjetikët, amerikanët, ata që ndoshta hynë në Afganistan? Po e vërtet është, janë ndruar shumë shtetet mëlla që kanë bërë përpjekje ta kenë ndikimin e tyre aty. Janë disa vende kështu që ju ndodhë vazhdimisht të kenë problemet caktuara. Afganistani ishte një vend, edhe është një vend i madh, i fuqishëm, një popull i madh. Si që dihet, është ndër shtetet e para që kanë njohur Kosovën. Por që kjo lëvizja talibane ka qenë e përhershme aty. E përhershme, një formë ekstreme e, themi, e deformuar e islamit, jo e mirëfillt, por që po ndodhë shumë vende muslimane me popullat të besimit musliman. Po, kjo tërhiqja e trupave amerikanë, po më dhe mesajin e presidentit Biden, ku tha që asë njerë nuk e këshim me synim shtetën ndërtimin atje. Sa është e frikshme të themi kështu tërhiqja e trupave amerikanë prej Afganistanit, duke ngritur paralelit gjithmonë edhe në Kosovë? Më shikoni, unë e quj jashtëzakonisht pa vend krahasimin e Afganistanit me Kosovën, janë gjëra plotësisht ndryshme, janë zhvillimet ndryshme. Arsyet pse ndodhin këto zhvillime janë krejt ndryshme, pra në Afganistan luftojnë dy ideologji, pra ideologjia islamike ekstreme dhe ideologjia laike e shtetit. Në Kosovë nuk ka diçka të tillë, edhe kushdo që bën krahasime të tilla thjesht nuk ka qëllime të mira. Pra faktikisht amerikanët e patën të pamundur që të jenë për herë aty, gjithmonë aty. Nuk do t'ja vlente, sepse vetë populli afgan do duhet luftante për të ardhmën e ti. Pra nuk mund t'a bëjë dikush tjetër një luft në vend të një popullit caktuar. Pra vetë afganët, edhe unë besoj që tash, kur kanë mbetur vetëm me vetë vetën e tyre, do të gjenë rrugë që të luftojnë për një shtetë mirë fillt laik, një shtetë që funksionon me institucione, jo një shtetë të mesjetës ose para mesjetës. Pra, janë gjërat ndryshme që pëndodhin, dhe Kosova në fakt ishte një vend, një popull i pushtuar, i masakruar, i torturuar, u zhvillua gjenocid, edhe Amerikanët bashkë me gjithë popujt evropian erdhen dhe shpëtuan popullin shqiptar. Pra, shpëtuan dhe ne kemi një shtetë suksesshëm, pavarësisht gjitha problemeve që i kemi. Pra, kemi një shtetë të suksesshëm, i cili funksionon fal nesh, pra fal shqiptarëve të Kosovës. Për dallim nga shteti afgan i cili u pa që nuk funksionon. Kjo do dal ku pse përsëri afganët lejuan të binë duart e talibanëve.